Pallati I Sportit Tamara Nikolla në qytetin e Korçës po shkon drejt degradimit për shkak të mungesës e investimeve. Në buxhetin e bashkisë Korçë për vitin 2021 është përcaktuar një fond që do të shërbejë për të bërë disa ndërhyrje në këtë godinë, të ndërtuar që në vitin 1975. Tatiana Marash, drejtore e klubit Shumë Sportër Skënderbeu, thotë se gjatë gjithë këtyre viteve nuk është bërë asnjë investim madhor në godinën e Pallatit të Sportit dhe këto ndërhyrje sipas saj janë minimaliste. Me dijen time dhe me dokumentat që unë disponoj në klub, nuk ka asnjë investim madhor në të cilin si motrat e tij në tërë Shqipërinë kanë marrë her pasere. Fillimisht do sistemohet tavani, i cili si shikohet është në gjendje të mirushme, por jo plotësisht, do shikohen pjesët më të dëmtuara, do të lihen ato më të qëndrueshmet. Sistemi elektrik do të vijë dorë, sepse është rrezik për djegje, plus që nuk plotëson parametrat për aktivitetet serioze, qoftë ato kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Do të konsistojë në mbylljen e ndryqimit me tërë pjesën e xhamerisë që ka Pallati Sportit në dy këndet e tij më të mëdhaja, të cilat janë të kundërindikuara për zhvillimin normal të sportit. Ndryqimi do të jetë bashkëkohor me dritat e kërkuara në parametrat e dur dhe sistemi i furnizimit me ujë të pishëm, pasi kemi shumë humbje në rrjet. Pavarësisht se ndërhyrjet për përmirësimin e kushteve janë të vogla, Marash thotë se kjo do i hap rrugën investimeve të tjera që do ta bëjnë Pallatin e Sportit të denjë për të mirëpritur edhe aktivitete ndërkombëtare. Unë jam e koshiente që përmirësimi është shumë minimalist, por le të themi është një fillim i mbarë. E para njërë mbyllja e dy faqeve me xhama do të sjellë mundësinë që Pallati I Sportit të ngrohet pak më shpejt. Edhe le të themi po shtrojmë rrugën drejt kërkesës të një viti të mëvonshëm që do të jetë vendosja e sistemeve ngrohse dhe aspiruese brenda në sallës, pasi ne po pretendojmë të sjellim aktivitete ndërkombëtare në Korçë. Dhe aktivitete ndërkombëtare pa disa parametra bashkëkohore ne nuk kemi shansin t'i afrojmë. I pyetur për këtë, kryetari I Bashkisë së Korçës, Otira Shfilo, ka thënë se këto ndërhyrje do të zgjidhin disa problematika të rëndësishme në këto objekt sportiv, ndërkohë që rikonstruksioni I plot dhe me standarde do të jetë në prioritetet e bashkisë në periudhën e vazhdim.